Si në filma publikohet momenti kur skifteri pashqetësuar rabit makinën luksoze në qytetin e Durrësit. Një 30-vjeçar është vënë pranga ditën e sotme si dyshuar për grabitje në një makine në qytetin e Durrësit. Leonard F. dyshohet se ka vjedhur mjetin në 8 gusht dhe është larguar në drejtim të Lezhës. Një ditë më parë në 11 gusht makina u identifikua nga policia në aksin rrugor Thuman Milot, pranë fshatit Gjorm. I riu, pas i tentoj të devion të policis, doli nga mjeti dhe u aratis në këmbë. Pas aratis, i riu vu në pranga këtë të shtunë. Dyshohet se gjatë kësa jave, Thjerza ka kryer dhe disa vjedhje të tjera. Në 8 gusht, a i ka vjedhur dhe një lokal, një shumë monetare, në datë 25 qershor ka vjedhur edhe një farmaci dhe në datën 6 ka tentuar të vjedhë dhe një biznes. Policia njofton se po vjojmë hetimet për zbardhjen e vjedhjeve të tjera që mund të ketë kryer ky shtetas.